Mirë, gjithë ata që nuk mundën dot të merrnin dhe siguronin paktën një bilet për ta ndjekur nga pranë kombëtaren e tyre. Në arenën kombëtare sot nuk duhet të shqetësohen sepse do të ketë një vend të posaçëm për gjithë tifozët, të cilët duan ta ndjekin së bashku edhe në një prej pikave të kryeqytetit, sfidën sot mes Shqipërisë dhe Republikës Çeke. Ne lidhemi tani me kolegun Erald Kodheli, i cili do të na përcjellë edhe atmosferën që vjen nga qendra e kryeqytetit. Erald, po thoja pak më parë që tifozët që nuk mundën dot sepse ishte vërtet e vështirë për të siguruar këtë herë një bilet për ndeshjen me Çekin, ata që nuk mundën dot të sigurojnë një bilet mund ta ndjekin nëpërmjet ekraneve të mëdhenj, të cilët janë vendosur posaçërisht për përballjen e sotme apo jo. Ti ndodhesh në sheshin Skënderbej për momentin. Exact, Chris, ndodhemi në sheshin Skënderbej, këtu festa pak a shumë ka nisur sepse ka muzikë në maksimum, ekrani gjigant është gati. Kjo do t'jetë fan zona për të gjitha ata tifozë që nuk kanë mundur që të siguronin një bilet pas kërkesës së jashtëzakonshme. 300.000 kërkesa për bileta është e pamundur në një stadium me 22.000 vende, po zhvillohen ato punimet e vogla të fundit dhe besoj që gjithçka do t'jetë gati deri në mbrëmje. Të gjithë tifozët mendojnë që edhe këtu përveç atmosferës së zjarrt në stadium, edhe këtu do të ketë një atmosferë spektakolare, Chris, sepse pritet realisht që të jenë shumë njerëz, të jenë familje, të jenë me fëmijë, mund të konsumojnë pije, mund të konsumojnë ushqime dhe më pas mund të shijojnë mbi të gjitha emocionet e asaj që do të ndodhi në arenën kombëtare, edhe pse një distancë të vogël, rreth 2-3 kilometra distancë, megjithatë edhe ata do të kenë mundësi që të festojnë dhe të gëzojnë për Shqipërinë. Por këtu në sheshin Skënderbej, Chris, ndodhet edhe një prej tendave më të veçanta, sepse bëhet fjalë për një iniciativë të ndërmarrë nga disa prej djemve të cilët kanë qenë edhe themelusit e tifozave kuqezi. Jemi këtu me Albi Lamajn, siç e shikoni ka veshur këtë fanell të jetë veçantë. Përshëndetje, me Raldin kena vite që takohemi, kena qenë qyrë ndëhershme në tifozave kuqezi. Tani Eraldi më tha mua që ke bëj gjë shumë bukur, unë thash ta prezantoja. Atëherë në çdo lloj stadiumi ku ne shkoshim me tifozat kuqezi, qoftë në voleybol, qoftë në basketbol, shihnim shpesh njerëz të cilët vishnin fanellat e futbollit për të ndjekë kombëtaren e basketbollit ose për të ndjekë kombëtaren e voleybollit. Dhe aty ishte ndisi një lloj shkëndije që thash pse mos bëjmë diçka, të cilën neve mund ta veshim kudo, mund ta veshim edhe në basketbol, mund ta veshim edhe në futboll, mund ta veshim edhe në voleybol dhe për t'i dhënë çik më shumë imazh edhe sporteve tjera, apo jo vetëm futbollit, cili normalisht është më popullor, por me këtë lloj rasti ne japim dhe një çik frym edhe sporteve tjera që ne duhet të jemi pavarësisht a kanë interes apo s'kanë interes. Dhe fanella ka disa veçori, janë përfshirë gjithë qytetet e Shqipërisë. Dhe lidhet shumë me që ne jena të bashkuar me një fanell. Dhe edhe slogani që kena pas të hershëm me tifozat kuqezi, një kombëtare, një ligë shqiptare. Ideja e gjithë qyteteve nuk janë vetëm qytetet e Republikës Shqipërisë, po janë edhe qytetet jashtë Republikës Shqipërisë, sepse siç ne e dim, siç është dhe historia që Ismail Qemali ku shpalli pavarësi 1912, nuk e shpalli me këto territore që ne jemi sot, po e shpalli pak më të madhe dhe kjo ka një lloj lidhje më të ngushtë me fanellën që të gjithë po e pëlqejnë, jo vetëm Shqipërisë, po edhe të Kosovës, edhe të Maqedonisë, edhe të Malcisë. Ti, Kristi, e ke besoj që e ke ndier edhe mbështetjen e tifozave kuqezi duke qenë se je pjesë e ekipit kombëtar të voleybollit. Kanë qenë prezente në ndeshjet tona më të rëndësishme. Lojtari i 12 në fushë dhe nëse Albi do të kthehet, do të na ndihmoj. Shkruhet Shqipni dhe numri 12, Krist, eksaktësisht për treguar që janë këta lojtari 12 në fushë. Janë lojtari 12 për kombëtaren, do të jenë për kombëtaren e futbollit sot, për gjitha kombëtaret e Shqipërisë, për gjitha sportet. Dhe kjo fanella i dedikohet shumë tifozëve, familjarëve të cilët ikin stadium, nuk kanë çat veshin dhe mund të marrin një fanellë tillë e cila është më komode dhe më përshtatshme për ambientet sportive. Krisi, absolutisht Real na vjen mirë. Një prej njerëzve që pati këtë shkëndijë. Na vjen mirë që jo vetëm për futbollin, por kanë menduar edhe për të gjitha sportet e tjera në mënyrë që tifozët kenë një fanellë dhe të vinë të mbështesin kudo ku ka kombëtare shqiptare. Eksakt.
dhe jo rastisht, kjo fanel është cilësuar edhe fanela e unifikuar e tifozve, sepse dhe tifozat kuqezi kanë ato simbolet e tyre me t-shirt. Ka diçka, tifozat kuqezi kanë fanelat e tyre, dhe lindja kësajt është sepse tifo grupet zakonisht nuk duan që fanelat e tyre t'i kenë njerëzit jashtë tifo grupit, dhe kjo është diçka që i përket më shumë pjesëve që nuk janë pjesë e tifo grupeve, po që janë njerëz të cilët janë sportdashës, duan të shkojnë në stadium dhe nuk është që janë të identifikuar me një tifozëri. Tifozërit normalisht tifozat kuqezi kanë fanelat e tyre, kanë antarësimin e tyre, kështu që mund të antarësoni dhe atje. Mes detajeve shumë bukura të kësaj fanele, Kris, është edhe shqiponja dykrenore, pa dyshim. Përveç emrave të qyteteve, kemi edhe fotografi të Shote Galica, me fjek kemi të gjithë heroin kombëtar, Adem Jashari, që janë të gjitha të stampora në këtë fanele. Realisht shumë e bukur, Albi, mua më ka pëlqyer që në momentin kur e kam parë për herë dhe të përgëzoj. Edhe diçka tjetër, fanella që i bën është marka të fortit, aty keni edhe gifte edhe dhurata për miqtë tuaj që janë jashtë Shqipërisë. Është i koncepti i cili është krijuar për shqiptarët e diasporës. Që të marrin një dhuratë shumë të mirë se të marrin në zakonisht. Falenderoj Albi, shumë faleminderit. Urime për iniciativën. Një iniciativë me të vërtetë e bukur e rrallë. Kjo është atmosfera. Unë do doja të pyesja pak e rallët për faktin që jemi mësuar kohët e fundit, vitet e fundit, që atmosferën e bukur dhe të zjarrt kombëtares ta kemi në qytete si Elbasani, nga Shkodra. A është rikthyer në kryeqytet e rallët kjo atmosfera e bukur që prej mëngjesit qarkullojnë në rrugë vetëm tifoz, vetëm flamuj kuqezin, shajt ndryshëm, bluzat kombëtares? Kemi ende, presim që atmosfera të ndizet edhe më shumë me kalimin e orëve, sepse nuk duhet haruar, Kris, që jemi ende në ditëjave, njerëzit janë ende në punë, nuk duhet haruar gjithashtu që një pjesë shumë e madhe e tifozëve, cilët do të jenë të pranishëm mbi të gjithë ata që do të jenë stadium, që janë edhe tifozët më të organizuar, janë ende në udhtim sepse vinë nga të gjitha trojet mbarë shqiptare, vinë nga Kosova, vinë nga Maqedonia e Veriut, e kështu me radhë. Pra, atmosfera është ende në përpunim e sipër për të nxehur dhe për të bërë ajo atmosfera që realisht të ndihet kjo festa e madhe që të gjithë presim për kombëtaren shqiptare, për mbrëmjen e sotme përballë Republikës Çeke. Të gjithë presim fitore, të gjithë janë bindur për fitore. Personalisht presoj shumë që ta marrim këto fitore përballë Çekisë, rivalit ton direkt në grup, sepse do të hedhim një hap shumë të rëndësishëm që të sigurojmë edhe pjesëmarrjen në Euro 2024. Do të ishte gjëja më e bukur e real. Megjithatë, edhe diçka përpara se të ndajemi, edhe atje ku ndodhesh ti, kam përshtypjen që do të jetë një luftë, më thonë za, për një vend për të ndjekur kombëtaren, sikurse ndodhi me biletat në stadiumin kombëtar. Kam përshtypjen që do të jenë shumë qytetarët që do të nxitojnë ndoshta edhe prej orësh për të siguruar një vend, edhe për të qenë pjesë asaj atmosfere të bukur që bëhet gjithmonë në sheshin Skënderbe. Besoj që po, Kris, besoj që do të ndodhi diçka e tillë. Në sheshin Skënderbej organizimet, sidomos për futbollin, kanë qenë relativisht më të pakta. Organizimi i fundit që është bërë nga Milan Club Albania në momentin kur Milani u shpall kampioni i Italisë përpara dy sezoneve, dhe mendoj që ky organizim do të jetë edhe më gjigant, do të ketë edhe më tepër njerëz, sepse për Shqipërinë do të vinë të gjithë. Do të vinë ata që nuk arritën të sigurojnë një bilet në stadium, ndoshta besoj shumë që do të vinë edhe ata që nuk i kanë hyrë garës për të siguruar një bilet, por thjesht do të marrin familjet e tyre dhe do të shijojnë dy orë fantastike mes emocioneve, mes brauritjeve, mes këngëve, dhe shpresojmë në fund edhe me festën që do të vazhdojë edhe pas ndeshjes për një rezultat që do të na shërbejë shumë. Le të shpresojmë që do të ketë shumë fat kombëtaria shqiptare. Faleminderit edhe njëherë për emocionet dhe atmosferën që na përcjell nga qendra e qytetit.